Moderatorja e njohur Kiara Tito ka zgjedhur që këtë fundmaj ta mbyll me shumë stil dhe energji pozitive, duke u bërë imazhi më i ri i një nga platformat më të përdorura të porosisë online, Wall. E veshur me një set blu të çelët, me flokët e lëshuara dhe një buzëqeshje që flet më shumë se çdo fjalë, Kiara është shfaqur në disa foto të publikuara në rrjetet sociale ku mban në dorë një pankartë të madhe me mbishkrimin "Si thua për Wall", teksa pozon mes shkallëve të bardha dhe disa qeseve karakteristike të markës. Elegante, e qetë dhe me atë finesën që e karakterizon, Kiara arrin që përmes këtij seti fotografik të transmetoj mesazhin e thjeshtë dhe të drejtpërdrejtë të kësaj fushate. Ushqimi i mirë dhe porosia pa stres janë vetëm një klikim larg. Por ndërkohë që publiku u mahnit nga pamja, kishte një tjetër që vodhi sërish vëmendjen, dhe ai është Luizi. Bashkëshorti i saj, Luizi Eli, fenomeni shkodran që me humorin dhe spontanitetin e tij ka krijuar një raport të ngushtë me publikun, nuk mund të rrinte pa dhënë një koment për këtë postim. Në mënyrën më tipike dhe me shumë doza shakaje, ai shkroi: "Besoj se është reklam për Waltin, por nuk dallohet qartë dhe nuk jam i sigurt. Juve si ju duket?" Ky koment u përhap menjëherë në rrjetet sociale, duke shkaktuar valë të qeshurash dhe mijëra pëlqime. Nuk është hera e parë që Luizi e shoqëron Kiarën në çdo hap të saj profesional, por gjithmonë e bën këtë me një mënyrë të vetën, me humor, me karizëm, duke e kthyer çdo postim në një moment të veçantë për ndjekësit e tyre. Në vend që ta komplimentonte në mënyrën klasike, ai zgjodhi një shaka fine, duke ironizuar me emrin e markës dhe duke i dhënë postimit të Kiarës një shtesë që vetëm ai di ta japë. Fansat reaguan menjëherë duke i quajtur çifti më argëtues në Instagram, dyshja që i sjell buzëqeshje Shqipërisë, dhe shumë prej tyre komentuan se edhe kur bëjnë reklama, këta të dy arrin ta kthejnë në një show. Ndërkohë, Kiara nuk ka reaguar publikisht ndaj komentin të Luizit, por me shumë gjas do të ndjekim një përgjigje po aq të zgjuar dhe me humor, siç dinë vetëm ata dy ta bëjnë. Luizi dhe Kiara kanë krijuar një lidhje të fortë me ndjekësit, jo vetëm për shkak të dashurisë së tyre që nisi para syve të publikut, por edhe për shkak të përditshmërisë së sinqertë që ndajnë me fansat. Ata nuk janë thjesht një çift VIP, por janë kthyer në një simbol të marrëdhënies së vërtetë, të dashurisë së çiltër dhe të mbështetjes së ndërsjellë në çdo hap, qoftë në projektet muzikore apo televizive, qoftë në postimet e zakonshme të përditshmërisë. Kështu, edhe një reklam si kjo për Wall u kthye në një moment të ëmbël që tregoi edhe një herë kimikën, dashurinë dhe natyrshmërinë që ka ky çift, që sot konsiderohen nga më të dashurit dhe më të komentuarit në të gjithë showbizin shqiptar. Dhe për të gjithë ndjekësit që mezi i presin të shohin postimin e radhës.